Pak javë para se të përfundoj viti shkollor në shkollat e ndryshme të Ferizajt kanë filluar ditët me dyert të hapura për të gjithë filloristët që po mendojnë të orientohen në arsimin e mesëm. Në shkollën e mesme teknike Pjetër Bogdani këto ditë ishin për vizitë nxënësit e fshatit Tërn, të cilët patën rastin të njihen me mundësitë që u ofrojnë drejtimet e kësaj shkolle. Drejtori i shkollës së fshatit Tërn, Kastriot Jupa, bashkë me nxënësit thanë se mundësia për të njohur qysh tani me drejtimet e së ardhmes është mjaft e mirë. Mendoj se hap më i qelluar prej Drejtorisë Komunale të Arsimit është java e dyerve të hapura, ku nxënësit i kanë të gjitha mundësitë me zgjedhjen në profesionin dhe dëshirën e tyre për shkollim të më të tjeshëm. Pasi këta janë në fazën përfundimtare të shkollës së mesme të ulët dhe interesimi i tyre ka qenë mjaft i madh dhe mjaft kurioztar janë në përshkolla me ditë se çka ju ofrohet prej shkollave, prej drejtorëve të shkollave, profesorëve e tjerë. Po ne mendoj se do të më qenë më shumë të informuar. Duket këtu ka pak ngecje në informim tyre, dhe të me qenë të informum edhe pushjet se tregu, sot dhe kërkon një punëtor, edhe punësimi është me shpejt, po dhe lavërdia ekonomike djetë. Kemi orë për t'i vizituar shkollat, për t'i këqyër far profesioni kemi dhe qëfar do të kemi e në armëtun për t'a arritur. Për mua është për qendrën e kompetences me shku, aty kishte shumë profesione të mira, edhe për xhanë stil, besoj që ka më kohë mirë. Ndërkaq mësimdhënësit e shkollës së mesme teknike Pjetër Bogdani të Ferizajt thonë se për drejtimet profesionale duhet një vetëdijsim më i madh jo vetëm në mesin e nxënësve, por edhe në mesin e prindërve. Tregojnë se tregu i punës është në kërkim të profesionistëve që shpejt mund të aftësohen këtu. Prandaj mundësitë janë që pa shumë mund të përgatiten kuadrat që në të vërtetë do t'i duhen së ardhmës. Perspektiva e këtyre nxënësave është mjaft e mirë. Realisht nëse nxënësat janë të interesuar, këtu i kemi kushtet, më me thonë, tash për tash i kemi maksimale. I kemi pajisë edhe me kabinetin, me kompjutera, i kemi makinat, është sot veri, i makinë është sot veri i jashtëm që është instalum në kompjutera, ku nxënësat bojnë programimin e delin simulem para se me u punu pjesat direkt makinë. Dhe më thonë, ky profil kërkohet edhe në Kosovë, edhe në Ferizaj. Mon ka shumë ndërmore, shumë fabrika apo punëtorit vogla që kanë makina me dirigjim kompjuterik, edhe në industrinë metalike, po edhe në industrinë e përpunimit rrugit. Edhe në Kosovë, mon janë prapur edhe tash, por është profil që kërkohet edhe në shtetet e bashkimit evropian. Praktikisht, ky profil është me standardet e bashkimit evropian. Është profil që është kriju nga projekti ALET që ka qenë në mon projekti bashkimit evropian, që kemi pas fat edhe ne me qenë pjesë e këtij projekti. Një për problemeve kryesore është praktikisht në institucionet shtetit. Është kriju një logjikë që nxënësat duhet me shku në gjimnazë. E këtë përbën një kritikë të hapur për institucionet. Në Ferizaj, për shembull, janë dy gjimnaze me një numër të madh paralele, që regjistrojnë edhe nga 50 nxënësa me një klasë. Edhe normalisht gjithë nxënësat me inercion, po shkojnë shoku, shoqja e tjera shkojnë në gjimnazë, që nuk i krijon një perspektivë shumicës së nxënësve, edhe pas gjimnazit ata duhet domosdoshmë me shku me studiu, e ndoshta edhe pas studimit, pastaj mos me pas punë. Kjo është mendimi im, është personal, në të ndërrohet kush dojnë, të thonë çka dojnë, unë e tham hapur, sepse në shtetet normale, ka ekspertë që punojnë gjatë fazës shkollimit, para shkollimit fillor, ku i orientojnë nxënësat për aty ku e kanë vendin. Nuk e lejojnë me u regjistru kush ku dojnë edhe çka donë. Ndërsa drejtori shkollës së mesme teknike Pjetër Bogdani të Ferizajt Isuf Çalaj shpjegon se veç kabinetit për prodhim të makinave me dirigjim kompjuterik, ka edhe mjaft hapësira të tjera ku të rinjë do të mund të aftësoheshin në zanatet e ndryshme. Dhe shkolla është e hapur për të pritur gjenerata që do të jenë mjaft të kërkuara për njohuri teknike të cilat do t'i fitojnë. Ai përmend edhe shumë shembuj pozitiv të punësimit të nxënësve të kësaj shkolle. Ne kemi shumë shembuj për mi të regu, për mi bindë, kisha pas dëshirë, në qovë se prindë të shumë bisedojnë, jam i gashmë që kojë edhe në përshkolla filorë, në qovë se të bojnë prindit. Edhe kemi shumë shembuj me bindë ata që me të vërtet punësohën të gjithë. Nuk po e thamë vetëm si reklamë, ku të që të shkojsh, ju mund të hyni ku të qofë në përpuntëri automekanike në Ferizaj. Të gjithë janë zanë se ka kërë nga shkolla teknike, në këtë profil, vetëm do një nxënës i cilë nuk ka farë interesumë. Në bazë vizitav që i kemi pas, nuk kemi do një datotek ashtu që është dohet.
është bazë vizitat që kemi pasë në prokompani, mbi 80%, 90% të nxënësa automekanik punojnë, instalosi i rrymës, instalosi elektrik, punojnë të gjithë, groje qëndrore punojnë të gjithë, do thotë janë disa profile që gjindën nxënësat. Këtë si shembuj mu i me treguen, ne kemi edhe mësimin për të rriturë, besone që kemi mjaft kandidatit që të kanë kry fakultetit, një fakultet për shumë shkencave shoqërore, gjuhësore, më stil përmeni me emra, që vinë rikualifikohen shkollën teknike a për ndërtimtar, a për ujqies, a për ngrojës, pse kanë gjithë vetën dikon jashtë Kosove, edhe aman thonë dhe thorë, qësh mund të kyqmi që ne ta kemi diplom punëse, e njofën profesionin, po përna mungon diploma e punës, që që ata dhe pak afsohën të, dhe, i kemi shumë, qësh me thonë profesionistë të gatë shumë. Shkolla e mesme teknike e Ferizajt aktualisht ka një numër prej 650 nxënësish në tre breza. Ky numër ka shënuar një rënje në dy vitet e fundit nga se nuk ka pasur interesim nga ana e nxënësve për drejtimet e saj, por në këtë fillim vit shkollor po shpresohet se do të ketë një interesim më të madh për të regjistruar në për drejtimet teknike.